A s'na shijoj kjo kafja, nëna, po të kishim dit me lexu i çik, s'do ishte keq. Sille nënë state, sille se të lexoj nënë me GPT, GPT, që janë këta që kanë dalë se pash në TikTok e gaca. O, mi nënë, pse lexo ChatGPT-a? Prit i herë të shimo, e ke kthy, e ke kthy, prit i herë, prit. Hopa, ha. Tani jam sy e vesh tek ti. Gjë gaca të kallzoj nëna të she. Puna nënë ka për të hec mirë. Atë shampot keni për të shitë të ofertat që keni bë janë fantastike. Nuk e di se nxitoj në rapt se kam për të shit me thatë këto kam për të shit shampot. Hiko kja. Fati nënë. Pas ke gjeti alamet çunin nënë. Po po. Do martohesh, do bësh familje, karriera ka për të shku mirë, puna ka për të shku mirë, thoka këto. Gjithë gjënat mirë i pas këtë nëne, po hik që do me lexu filxhan ti të she. Ajde, ajde, çfarë ka shpikur? Teknologjia. Teknologjia.